ekskluzive. Këta janë 15 banorët e Big Brother VIP 3. Big Brother VIP do të rikthehet me sezonin e tij të tretë nga 13 janari. Teksa të gjithë po e presin me padurim, gjatë kësaj kohe ka pasur shumë aludime mbi personazhet e famshëm që do të shohim brenda shtëpisë. Burime zbulojnë ekskluzivisht listën me 15 banorët e Big Brother VIP 3, duke jushuar kuriozitetin pak javë para fillimit të spektaklit. Ksenja, Roza Lati, Endrit Beba, Sara Gjordeni, Albinako, Zamira Kita, Sardi, Nusja dhe mamaja e Clinton Zeshirat, një banori vetëm, Rike Roqi, Dorina Mema, Lafazani, Alfio Rotani, Drini Zeqo, Adil Lami, Fation Kuqari. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini koment.